Sum te fale te rovia. Vlezër besimtar, falënderimi të takojnë Allahut të lartë mëdhruar, i cili i ka bërë disa kohë të caktuara që njeriu të përfitojë mirësitë e madhe dhe begatitë shumtë. Ndër këto kohë është edhe muaji i Ramazanit. Muaji që Allahu lartmëdhruar pa në këtë muaj zbriti Kur'anin. Dhe që këti muaj i dha pra një vlerë të madhe dhe një mirësi për gjithë besimtarët. Ku ai i cili din të shfrytëzoj këtë muaj, del nga ky muaj me gjunahet e falura, del nga ky muaj duke fituar xhenetin e Allahut të lartmëdhruar. Është mirësia e madhe që Allahu i lartmëdhruar na ka lënë gjallë që të përjetojmë këtë muaj. Në Medinën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, pasi që u bë obligim pra agjërimi i muajit Ramazanit, erdhën dy persona besimtar nga jashtë në dinje. Dy shok. Dhe njëri do të vdiste shumë shpejt në luft. Pra do të binte shehid në luft. Ndërsa tjetri do të vdiste një vit më vonë, do të vdiste një vit më vonë, por në shtratin e ti, jo në luft. Dhe si që dim që ai cili vdes në luft, ka një gradë të madhe të ka Allahu lartmëdhruar, pra. E ka xhenetin e siguruar. Ai që vdes në rrugë të Allahut, pra, xhenetin e ka të siguruar. Nësa Talha, radiallahu anhu, këta dy shokot që erdhen nga jashtë Medines, do të shihte në ëndër. Dhe të shihte se ai cili i vdiq një vit më vonë dhe që nuk vdiq në luftë, pra nuk e kishte këtë mirësi si i pari, do të shihte se ai do të futej i pari në xhenet dhe ky që vdiq në luftë do të futej pas këtij në xhenet. Dhe Talha radiallahu anhu të nesërmen shkon të profeti Allahu sallallahu aleyhi wasallam i çuditur për këtë fakt. Pra si ka mundësi që një njeri i cili nuk ka vdekur në luft e kaloj ati që ka vdek në luft. E i thot profeti Allahu sallallahu aleyhi wasallam, pse po çuditesh o Talha? Pse po çuditesh? A nuk është të ky i dyti që ka jetuar një vit më vonë, një vit më tepër? A nuk është të ky i dyti që e ka përjetuar Ramazanin, ka jetuar në Ramazan, e ka agjëruar një muaj Ramazani, e ka agjëruar muajin e Ramazanit, është falë në Ramazan. A nuk është ky që ka bërë më tepër sejdë? A nuk është ky që ka dhënë më tepër sadaka? A nuk është ky që ka vepruar pra më tepër të mira? Ta po i dërguar Allahut. Për vëllai dashur besimtar, me Ramazanin që ne gjendemi, në qoftë se do të dim ta shfrytëzojmë ashtu siç duhet, grada jon mund të jetë më e lartë edhe se sa ai që bin në rrugë të Allahut për dëshmor. Por kërkohet prej nesh që të sakrifikojmë në këtë muaj. Dhe Allahu e shpërblet ata të cilët vinë për namaz natë, pra për namaz tarawih dhe falen, edhe pse mund të jenë në moshë madhore, edhe pse mund të kenë vështirë, por sakrifikojnë. Dhe ne shpresojmë që jo vetëm ne që jemi në xhami por të vinë gjithë. Por njëkohësisht nuk duhet neglizhuar as farzi. Ti vje për tarawih shumë mirë bën, Zoti ta shtoft besimin. Por se farzin dhe tyren
që në qofë se ti e len, ke gjunah. E në qofë se e bën, ke shpërblim. Ndërse taravia, edhe pse ka vlerën shumë madhe, në qofë se ti e len, nuk ke gjunah. Po, lusëm Allahun lartë më dhruar që edhe me ardhin e taravi, Zotë ishala në hapë gjithë zemrët, në afronë pra më afër ti, që të jemi sa më i badetëqi, të jemi sa më adhuruas pra, ndaj Allahu të lartë më dhruar, duke shpresuar që këtë vepër dhe këtë punë që ne po i bëjmë në këtë ditë, ta gjejmë tek Allahu i lartë më dhruar në ditën kur do ta takojmë atë. E lutim Allahun i lartë më dhruar që të na bëjë për banorët e xhenetit dhe të na ruajë nga zjarri i xhenemit. Allahu e shpërblet.